nënkomisari Saimir Hoxha, i rënë krye të detyrës, është vendosur sot në memorialin para Ministrisë së Brendshme, bashkë me 224 dëshmorë të tjerë të policisë. I pranishëm në ceremoni, kryeministri Edi Rama premtoi se shteti do të qëndrojë në krah të fëmijëve të nënkomisarit. Natyrisht që 170% e pagës së babait për fëmijët nuk thot asgjë në raport me humbjen. Natyrisht që as ato 50 milion lekë që ne i akorduam familjes me njëherë nuk thon asgjë në raport me humbjen, por sidoqoftë është një lehtësim të mendosh se fëmijët do të jenë shoqëruar për dore, jo vetëm nga nëna, jo vetëm nga gjyshrit, por edhe nga shteti. Saimir Hoxha u shpall dëshmorja të dheut pasi u ekzekutua 2 ditë më parë nga 21 vjeçari Aldi Rama gjatë një operacioni antidrog. Ngjarja rënd ndodhi në zonën e ishull Lezh, ku Aldi Rama hapi zjarr ndaj efektivëve të policisë e ku mbeti i vdekur në krye të detyrës nën komisari Saimir Hoxha.